Jam Flora Frukaj nga fshati Riri Lezhës. Për problemin që kemi si farmer, ne kena disa farma që janë shumë kërkuese për ujë, nuk i qëndrojnë fatësirës dhe as smundjeve. Po në mbështetjet e FAO-s, ne kemi, na kam sugjeruar të thoshë dy lloj, tre lloj fargroshe, nisër dhe yurish. Ato janë të qëndrueshme ndaj fatinës, janë edhe prodhuese që rezistojnë edhe smundjeve edhe ujot. Janë shumë prodhuese, i sugjeroja gjithë farmerëve mot që ta kultivojnë këtë bimë, si nisrën edhe groshën edhe yunxhin, si janë shumë prodhuese.